Mirëmbrëma të gjithëve në intervistën e mbrëmjes, kam kënaqësi të kem të ftuar politologun e njohur, njëkohësisht analist Roland Lami. Mirëmbrëma mi serdet. Do të flasim për gjithë situatën pas zgjedhore, rezultatin, pse Partia Demokratike u duk sikur nuk veproi mirë në taktikën e saj elektorale për sa i përket bërjes së koalicionit dhe të pasjes mundësi për të pasur sa më shumë aleatë. E nisim në fakt nuk njihet rrallë në politikën shqiptare, të pak në memorin time nuk mbaj mend në një kryetar partie të ketë dalë të ketë pranuar që kemi humbur zgjedhjet, apo kemi pasur kaq vota më pak, apo të bëri se një analize të thellë dhe shumë cilësore për të pasur mundësi që në zgjedhjet e ardhshme, gabimet që janë bërë në zgjedhjet e më pashme të mos përsëriten. E njëjta gjë ndodhi zoti Lami dhe me këtë zgjedhje. Unë mbi dakord me ju që ne kemi shumë të rrada rastet ku leadershipi mban përgjegjësi për rezultatet dhe të shumta rastet ku leadershipi justifikohet për të gjetur vetëm aspektet pozitive të rezultateve dhe për të fshehur aspektet negative që të rezultateve që lidhen deri diku dhe indirekt dhe me përgjegjësinë e tij. Dy raste që janë pozitive që mbahen mend në historinë e sjelljes leadershipit janë të Fatos Nanës 2005 dhe të zotit Sali Berisha në 2013. Në asnjë rast tjetër leadershipi nuk ka mbajtur përgjegjësi në raport me strukturën dhe zgjedhjen mbi rezultatin që ka arritur në raport me objektivat në çdo parazgjedhje. Aq më shumë në zgjedhje lokale ku një përgjegjësi e tillë është pothuajse zero. Në këtë kuptim, kjo flet edhe për kulturën që ka leadershipi jon, i cili duke shfrytzuar edhe strukturat anemike, edhe dorën e fortë autoritare brenda strukturave, ku në një kohë të gjatë duke qenë në drejtimin e saj, çdo fluks, çdo zë kritik e ka çaktivizuar që kur të vijë momenti i pozgjedhor të mos kenë forcë peshë zë brenda strukturave, individ apo struktura të tilla dhe të krijohet një lloj heshtje ku flitet shumë nëpër kafe, por askush guxon dot të tregoj leadershipit çfarë bëre me këtë zgjedhje. A kush është fituesi real i këtyre zgjedhjeve, duke parë edhe nga rezultati? Kampi majtë dhjet që ka marë numër në të masë, për thuaj se... Në fituesi është koalicioni majtë, dhe cili ka arritur të marë 26-25 bashki. Një numër i konsiderushëm, duke unisur nga teritori që do të administrojnë këto bashki në reformën e re teritoriale. Fituesi dytë i këtyre zgjedhjeve është Lëvizja Socialiste për Integrim, e cila është partia e vetme, e cila ka një rritje votash nga zgjedhjet 2013 në zgjedhjet 2017 që shkon rreth 70-80 mijë vota. Fitues i tretë në kuptimin e një lloj bilanci votash, po jo pushteti dhe jo rezultati, është Partia Demokratike, e cila ka arritur një fitore, ka arritur një të rris një numër caktuar në mbështetës, që lëviz ke 30-40 mijë vota, dhe fituesi fundit është publiku që në këto zgjedhje ka një përmirësim të ndjeshëm për sa i përket standardeve zgjedhore. Nëse do të flasim shumë vjet përgjithshëm. Nëse flasim element për element, hajtë të diskutojmë dhe të analizojmë. Të qëndrojmë pak tek Partia Demokratike. Patjetër. Zoti Basha direkt në bazë zgjedhjeve doli në konferencë shtyp dhe tha që Partia Demokratike ka bërë një hap para me këto zgjedhje. Domethënë për rezultatin sipas tij. Unë do gjykoja që në fillim le të mund të analizojmë a ishte efikase kjo strategji e Zotit Basha dhe a ishin kushtet për ta ndërmarrë këtë strategji. Nëse do të rëndisim arsyet, pse u preferua kjo strategji nga ana e Partisë Demokratike, e cila ishte më shtumë një lëvizje, një